Ky ishte pra rrëfimi për ngjarjen e së martës, që i ra të jetë edhe 91 vjetori i lindjes këtij artisti shumë disiplinar, Muharrem Qenës, e që njëjtën ngjarje u bë edhe promovimi i librit biografik që i kushtohet atij. I titulluari Muharrem Qena ndrymtar i përmban 15 kapituj që përshkruajnë jetën e këtij artisti, i cili ka vdekur në vitin 2006. Autorët kësaj pune janë Arjan Krasniqi dhe Ndjera Arzana Kraja, por kushtrim koligji ka bërë punë të madhe për vetë këtë vepër, është botuesi këtij libri dhe sot e kemi në studio për të bërë një përmbledhje. Përshëndetje kushtrim. Faleminderit për ftesën. Më 10 maj kemi biseduar bashkë po në këtë studio, na patë dhënë hollësi për shfaqjen La Rem, që po kështu i kushtohet Muharrem Qenës. E patë premtuar dhe ja sot po flasim për këtë libër biografik. Si kanë qenë këto ditë nga 10 maj, premiera e La Rem deri te promovimi i ndrymtarit? Fatikisht është interesant se na me librin kemi marrë shumë më përpara se me bush vaçën La Rem. Edhe tani për shkak pandemisë, na kemi kalu në proces, ka qenë proces i gjatë, do të flasim edhe tutje. Mirë po, e kemi botu librin, shtyp libri edhe kemi lënë shtyp shkruajnë, sepse do ishim për shkak të COVID-19, do ishim e gjetë një moment të mirë ku njerëz të mundur me ardhë dhe më kënaq edhe me shiju edhe me marrë librin monografik. Edhe tani kemi fillu shfaqen, e kemi kryu shfaqen edhe kemi kthyer prap librit. Kur e pam që masat po relaksohen anti-Covid edhe tani e caktum datën që përkaj edhe me ditëlindjen e Muharrem Qenës, kështu që prej asaj date deri në 22-tin ka qenë me shumë ngarkesë, me shumë punë, sepse eventi i mbrëmshëm ka qenë një event i për masave jo tipike të një promovimi, ka qenë një promovim, si më thonë një event kogja i madhë, edhe ka pas shumë elementet që do dashë në marrë në gjitha detajet, kuptohet jo veçone, edhe stafi jemë, stafi Organizatës Integra, Komuna Prishtinës, Familja Qena, i vi bu krejt bashkë dhe i mi taku plët e plët herë, dhe kemi bu shumë e shumë punë për me mri me promovu librin dje. Unë nuk e patat mund shme të jemë prezent në ngjarje, po kolege ime që ka qenë tha këshu, vërdet për një artist të tilë, duhej të ishte një ngjarje e kësaj natyre? Edhe unë besoj ashtu, si do mos po flasim për një artist i cili nuk ju ka njoft kontributi dhe i rivon, fatikisht nuk ju ka njoft kontributi dhe sa ka qenë gjallë, aje thot edhe vetë që është leqit sa ka qenë gjallë, kështu që besoj që Prishtina, një vend i cili ka pas bërgj këti artisti, dje në mënyrë shumë të dinjitetshme, shumë civilizume, shumë të emancipume, e ka bo një ditëlindje, ka festu një ditëlindje të ti duke ja botu një libër dhe duke ja dhuru këtë libër njerëzve. Njerëzve që e dojnë artin, e dojnë kulturën, e dojnë artistat për fundit edhe që thomë në kjo libër po është, ju ka kushtu Muharrem Qenës, po është një interes shëqënor na me bo kësi libra. Se me dojnë neve është një interesin tonë shëqënis me pasi libra ku e dokumentojmë arritjet e njerëzve, intelektualve, artistve tanë, sepse pa një dokumentim të tjilë, atëherë nuk ka kuptim as emancipime shëqënorë. Kështu që po besoj që ka pas interesat ndryshme që jënë bo bashke dhe tash jemi me një produkt të tjilë që po më duket që është këgjo i dinjitetshëm. Sigur ta kishin do një prej kombëve të mënda të Evropës një personalitet si Muharrem Qena, jemi bindur se deri tash dhjetra dokumentar e film artistik do të ishin krijuar. E ne fatkeqësisht kështu jemi, sikur i lëm të në largohet nga kujtesa, kontributi, si kur ju po thueni edhe gjatë vetë jetës ti, nuk është njohur e respektuar për atë që ka bërë. A sot nuk është se njëhet shumë mirë Muharrem Qena? Ti pyesish gjeneratat e reja, më shumë e njohin si muzikant, edhe kaq, pjesa e teatrit jo shumë e njohur në kohët e sotme. Është e vërtet, duhet me kuptu që pjesa muzikore është pjesa ma e pak të kontributit Muharrem Qenës në artin Kosovar. Po me gjithat, muzika e ka atë fuqi që me depërtu edhe muzika e ti ende pëmbjetën, të është jem ka shë edhe remiksat të ndryshëm të kangve tina edhe në për diskoteka, ku njerës dhe po këtësejnë me kangve dhe Muharrem Qenës. Kjo është mirë, për ndryshë kjo është shumë mirë, mirë po duhet me kuptu gjithë njerës që Muharrem Qena përveç tjera është ka qenë edhe muzikant për fillimisht, ka qenë regjisor, ka qenë aktor, dramaturg, regjisor i televizionit. Edhe po ashtu edhe muzikant. Edhe muzika është një prej elementeve që ajme dëvërtet i ka bo me shpirt, a nuk e ka pas profesion primar, që ka mund një pas të tjera, mirë po e ka bo me shpirt, me zemër, dhe këtë poetikën e vetë e ka shprej në rëmjet muzikës. Kështu që njerës të po dut me njofë Muharrem Qenën fillimisht si regjisorë, se po flasim me një regjisorë i se li ka bo ndryshime në skenën teatrore, deri sa ka ardhë në shprejhje puna e Muharrem Qenës, shfaqet teatrore kanë qenë të në niveli mesatarit ullët, po flasim në niveli ndështa dhe amatër, amator,
mirë po besoj që puna e Marim Çenës e ka bu ndryshim, na, e ka ngrit në nivel tjetër teatrin, shprehjen teatrore dhe me vërtet ky kontribut dhe ky kredit duhet një njoft. Edhe na ja njohim në librin tonë. Tani, si personalitet Marim Çena, si karakter, duhet të kujtohet sot nga artistët të rinj, e kam fjalën për të bërë ndoshta një lloj dallimi të mënyrës se si ai ka jetuar dhe funksionuar, konceptet e tij praktike të bërit punë. I urtë, i butë, i mirë, i mrekullueshëm për shoqëri, për një kafa, një gotë raki, po jashtëzakonisht rigoroz në punë. Sigurisht, po flasim për një njeri profesionist deri në limitet ku ndoshta na nuk jemi njoft, po flasim për një njeri kur del në skenë dhe kuptohet që duhet të punon në skenë. Ai po flasim për një njeri që ka qenë perfeksionist, një njeri që nuk ka njoft orar në punë, ëh, domethënë po flasim për një vërtet për një personazh veçantë. Dhe këto ai munduan me prodhën e librit. Jan 15 kapituj që tham, ka kapituj që janë tipik monografik të tipit të, okay. Domethënë veprat e tij, krimtaria e tij, data, çmime të tjera, por të njëjtën kohë ka kapituj të caktuar që flasin për Muharremin rebel, Muharremin antikonformist, Muharremin principiel, Muharremin artist i cili nuk bën kompromise për artin e vet, për mendimet e veta, për çështjet e veta, etj. Kështu që këto, po besoj ky personazh është inspirues edhe për neve, edhe për gjithë tjerët, po më duhet të kam thonë edhe më herët në lidhje me shfaqjen, më ka flasin për një personalitet i cili nuk është e kemi tash, ose e takojmë shumë rrallë hiç. Edhe fatikisht është një farë role model, një farë modeli për gjithë neve që na nuk duhet me bo kompromise me parimet tona. Edhe me të vërtet është inspirus për gjithë ata që e kanë qefë ndryshimin, nuk kanë limite, nuk kanë kufi, po flasim për një person i cili ka qenë një lirë, shpirti lirë, i cili ka njoft lirin, edhe ka promovu lirin deri në skajshmëri, kështu që me të vërtet po flasim për një personaj shumë interesant, edhe për këtë arsye, na tu e punu më në grafinë, këmi thonë e këti personaj dhëtë mjë bojë dhe shfaqe, që e bonëm dhe shfaqe në larem. Por ky liber, edhe pse si kopje fizike kam ju nda, qaq kopje so kemi kam ju nda njerëzë, mirë po me të vërtet ideja jonë është ky liber, gjithë kapitë këtë libri me nda dhe njërë elektronike, me nda dhe njërë në përmjet medjave, se na këtë liber nuk e shesim, nuk është në shqike. Sure. Edhe krejt me qëllimin që me mujt me u lexu sa ma shumë sidomos për i gjeneratave të reja. Kush, qarë profilesh vlerëson se do të duhej domosdoshmërisht ta lexojnë këtë rrëfim biografik për Muharrem Çenën? Tash varet pej prizmit, nëse flasim për njerëz, gjeneratat e reja definitivisht duhet me lexu se besoj që kish shumë me qenë motor për ata që mos me nejt, që me reagu, që me vepru, që me qenë në aksion të vazhdueshëm, shumë inspirues. Mm-hmm. Sa i përket artistave apo fushës të artit përgjithësi, thonë jo vetë teatrit, do të thonë, ideja është që po na jep një leksion fantastik çush duhet me qenë njëri në skenë, çush duhet me trajtu skenën, çush duhet me trajtu profesionin, po flasim për profesionalizëm ekstrem. Po ashtu sa i përket edhe politikanëve, i jep një leksion që nuk mundesh ti me artistin me bo dallavere, nuk mundesh me artistin me bo kompromise. Ti ose e pranon si të tillë, edhe e vlerëson si të tillë, edhe investon në projekte të tilla, ose nuk bën me bo kompromise të dëshme që fatkeqësisht shumica e prodhimeve artistike në Kosovë, si në film, si në teatr, si edhe në fusha tjera, bëhen me shumë mund, me shumë probleme më banale të mundshme, që as mendja, as sensi logjik nuk i ka. Një moment prekës në ngjarjen e promovimit të kësaj vepre ishte kur u përmend bashkautorja Arzana Kraja, po kështu e ndjerë. Më duket se vëmendje gati sa vetë Muharrem Çenës me duar të rokitjet ju dha. E merituar me vëmendja, si ishte emocioni aty vetë për Arzanën? Me të vërtet ke interesant, gjithë shka ka ndodhë interesant për këtë liber edhe prej fillimit. Do më thonë, na kërë kemi fillu projektin, e kemi vendosë bashkë kuptohet me familjen Çena që Arzana Kraja me qenë njënë prej autorëve. Dhe edhe pse Arzana Kraja nuk e njohim si shkrimtarit e libra dhe pse e ka shkru skenare, na kemi thonë që është personi adekuat, sepse që shë e përmeni edhe Bibi Çena, gruja Muharrem Çenës, Arzana Kraja ka qenë shumë afër Muharremit gjatë luftës edhe kanë dëgju shumë rëfime të Muharremit për jetën e tij. Edhe ka qenë person adekuat. Mirë po ndodhi që ka ndodhi fatkeqësisht, jo vetëm për shkak librit, po edhe për shkak krisë shoqërisë, sidomos për komunitetin artistik ka qenë një humbje e madhe. Edhe na u detyruam që me e marr një person tjetër, një person shumë profesionist që është Arjan Krasniqi, edhe mu punu libri. Edhe u punu libri, do të thonë zona e filloi, Arjani e përfundoi me ndihmën e plot njerëzve. Mirë po dje kanë ndjenja shumë të përzime. Ne ishim një vallë kënaqësie që më në fund e kemi një epilog
të një procesi shumë gjatë. Ne kishim shumë emocione që njënën prej autorëve nuk e kemi mrena. Ne është ditë linja marrë në qenës, ne i marrë në qenë, amon nuk është gjallë. Që që keni farë ndjenje shumë e përzime, ashtu që e thëtë edhe ju, libri e ka emrin ëndrimtari, marrë në qenë ëndrimtari, edhe dje u tha një fjali shumë e mirë, që i bëm bashkë dy ëndrimtarë. Ëndrimtarja ka shkru për ëndrimtarin, edhe Zana Kraja ka qenë një artiste e rëzakonshme, një artiste që ka ndru, edhe ka punu, edhe ka jon veprasht të rëndësishme në sidomos në skenën filmike. Edhe për këtë arsye jemi të lumtur që ndoshta puna saj ma në fund, kjo mund më konsideruhe si projekti saj fundit në fushën e artit, këtë rast fushën e botimit. Si ka qenë procesi mlidhe së dokumenteve? Jam i bindur që familia Qena janë të kujdeshëm nga natyra që të ruajnë dokumentet, koleksionojnë në mënyrë që më pas të jenë, të gjinden, po zbesoj që në parim dhe në përgjithsi ka qenë procesi letiq. Definitivisht jo, na kemi një metodologjitë thënë dhe kemi përdorë dhe në monografit para prake që i ka botu Integra, për një gjmi pakarushëm, për Faruk Begollin. Është një metodologji që kërkon shumë punë, kuptohet përveç autorëve, është një ekipe tanë, të hulumtuzve, të intervistuzve që kam punu për këtë monografi, po flasim burimet e kemi marë prej arhivës personale, prej arhivave në institucionet ndryshme shtetërore, në biblioteke, tjere tjere. Kemi bo intervista të shumë ta me njerës që e njohin Marim Qenën, shokë, kolegë, kemi bo intervista të shumë ta me familjen, se dhe mos me Bibi Qenën, të gjata të shumë ta. Edhe tani është bo një transkriptimi krejta saj, një krumbullimi krejta saj, dhe e ka fillu mu seleksionu. Kuptohet, para se mi anis, me u shkru, na e kemi bo strukturën, e kemi da këta në 15 kapituj, edhe tani vërstësht pej kapitujve, autori ka marrë dhe ka, ja ka anis mi paketu edhe mi qëndis faqe për faqe. Kështu që është një proces kogja i gjatë. Kuptohet një proces i tjetër i rëndësishëm edhe shumë indishëm është dhe dizajni, sepse ka shumë fotografi edhe ka, kemi da është të në fotografi me identifiku me dhanuna, kush është në fotografi, kur është bëgë fotografi, kush është bëgë fotografi, kështu që edhe kjo proces i qekimit të dvërtetave që s'kena da është me pas gjanët pas takta, ka marrë një farkoa. Dhe për këtë arsye besoj që është një... Në fakt, është punë e mirë se është homazh edhe për shumë artistë të tjerë që janë bashkë në fotografie, në dokumente, në shfaqje, bashkë me Muharrem Qenën. Pa diskutim, shumica fotografive këtu janë të papame, sepse po flasim për fotografi që kanë qenë të pavotume, janë dëmë fotografi të familjës, po me dëvërtit edhe dizajnere ka bo një pun të jarë zakonshme, edhe është pun e fështirë, se o dashtë me u dizajnu faqe për faqe, nuk është liber tipik e cilë e bë një valet thymje dhe raditje, mirë po dashtë me u dizajnu faqe për faqe, kapitull për kapitull, edhe po besoj që kushtë që e ka pas në dorën dhe eri tash ka qenë shumë i lundër dhe kushtë që ka me pas, ka me pa seriositetin e projektit e punës e produktit finale. Ka intervista? Ka fjallë të Muharrem Qenës? Po, pa diskutim, se një prej gjatë kohës ku kemi hulumtu na, ka kuptohet një pjesë të intervistave që i ka pasë dhe familja, mirë po, kur kemi hulumtu, kemi identifiku momentet të shfaqeve të projekteve të Muharrem Qenës, dhe një dashtë me shku me i kontrolu gazetet e vjetra, qoftë Shqip apo jo Shqip, edhe dashtë me gjithë pëllot materiale, kështu që po, ka dhe thanje, momente, intervista për momente caktume kur Muharrem Qenë ka dhënë për një projekt caktume, për një angazhim caktume që ka mujtë me pasë. Mirë, botim të dytë, e përmende më heret që nuk e shisni është falas sa ka do të jepen, mund të bëhet edhe verzioni online dhe format e tjera të shpërndarjes, por kështu botim tjetër për këtë vepër, do të ketë? Se jam i bindur se ka interesim shumë të madhë për të. Po, një pjesë të mirë e kemi shpërnda dje, edhe po vazhdoj me shpërnda, po ka kërkes, për neve ka me qenë rëndësishme që njështë me pas qasjen, mi informu njështë me pas qasjen online, si e-book apo liber elektronik, po dhe njëjtë në kohë kemi një ide që me bashkëpunu me njënën për medjave elektronike, media portal, së shme rëndësi, që me e botu këta në mënyrë ciklike që njerës me mujtë me pas, kur dhe që dojnë me pas. Sepse interesi jo në është sa ma shumë në shpënda, sa ma shumë o ledzu, sepse nuk kemi, si me thonë, benefit financiarë, sepse nësit institucion, qëka dhe që botojmë, e botojmë, e shpëndajmë falas, edhe kjo është, ta kishë misioni jonë. Kushtërim, të falenderoj shumë që erë dhe sot, shumë suksese edhe në pun tjera. Falenderit shumë për hapësirën edhe për mbështetjen, falenderit. Knaci për ne dhe obligim në fundit për një personalitet si Muharrem Qena. Shumë faleminderit.